Na tregoni fillimisht, cila ka qenë simbolika e këtij aksioni të ndërmarrë sot? Aksioni sot me kishte për në qendër të ti një shprehje fraziologjike që ne e përdorim në popull shpesh, e që është me abo vi diçka fit. Që për ne, qeveria e Kosovës në këto dy vite, qeverisje faktikisht nuk ja ka bo vi punve dhe ne si PSD këtë e shprehëm sot në aksion duke tentu që të bëjmë bilancin dhe të komunikojmë me qytetarin rreth punëve të cilat faktikisht qeveria i ka premtuar, po nuk i ka realizuar në këto dy vite qeverisje. Edhe pse faktikisht kur u fituan zgjedhjet dy vite më parë, 14 shkurtin për mes propagandës, së vazhdushme kjo qeveri të tëj që t'ja japë një simbolik të klimit, këthesës o madhe historike dhe transformimit radikal. Por faktikisht, sot, dy vite më pas, ne ato pun, atë transformim, nuk e kemi par fare, nuk kemi par asë një projekt të ma transformativ, nuk kemi par investime në infrastruktur, nuk kemi par investime në shëndetësi, në arsim dhe në fushat të cilat janë shumë rëndësi, që a kemi par është rritje e inflacionit, mungesë përgjigjes adekuate të qeveris ndaj kësoj vështërsie ekonomike me cëllë po përbollën qytetar e kështu me radhë. Po do njëta, a mendoni që janë shumë pak dy vite mandatë për t'i realizuar gjitha këtu premtime dhe këtu projekte të cilat edhe ju i potencuat? Në programin qeverisës me cilin kanë kandidu vendosja, kanë premtuar shumë më shumë se sa që ne i kemi theksuar sot gjatë aksionit. Premtimet janë të mdo, është zhdukja e varfrisë ekstreme, është një prej premtimeve të qeveris të programit të vetëvendosjes, për shambull. Jënë 4.000 banesa për qiftet e reja të cilat i kanë premtuar, ata vetë që ti realizojnë gjatë mandatit dhe për ti ndërtuar 4.000 banesa, duhet kohë të cënë, ata nuk e kanë shfrytzuar. Nuk kemi sot asë gurë themel për këto ndërtesa. Është vetëm në diçka një lemrim për një kinse plan të fizibilitetit. Do me thënë, që anë atregon kjo është që kjo qeveri, jo që nuk din të realizoj, nuk mundet të realizoj premtimet e soj, po asë nuk din të planifikoj si duhet, sepse faktikisht ne nuk kemi nevoj të matim me peshorën e askuj tjetër, por mund të përdorim vetëm peshorën e vetë vendosjes, premtimet e tyre, për të par realizimin e premtimeve që kam premtuar për një mandat 4 vjeqar. E qartë, po, a duhet të mirën këtu parasysh edhe ankesat e atyre të cilët fajsojnë pra, qeverit e kaluara se kanë lënë një gjendje të rëndë vendin? Ne gjithë e dim se si ka qenë Kosova para 14 shkurtit dhe të gjithë kemi kush më pak e kush më shumë ankesa, mirë po vetëvendosje nuk ka lindë si parti me 14 shkurt dy vite më parë, për ka qenë këndej dhe ka qenë aktive si parti opozitore dhe e ka ditur gjendjen të cilën do të gjej në momentin që vjen në qeveri. Do t'ishte mirë që të paktën premtimet e tyre të mos jenë manipuluese, të mos jenë propagandë e pastër për ndërtimin e 160 qerdheve. Imaginojeni, i kam premtuar 160 qerdhe dhe asë një qerdhe nuk është përfunduar dhe rëmë tani. Do më thënë, e qartë. Mirë po, duke pasë parasysh gjitha këto ankesa që keni ju si PSD, mirë po dhe ndoshtë ankesat të tjera të cilat i keni parë. Si është një vetë vendusën para votuesve të tëre? Andaj nëse zhvillon shumë shpejt zgjedhje, qëfar mendoni se do të jetë elektorati i vetë vendusjes? Ne besojmë që votuesi i ka dhenë kohë vetë vendusës ta dëshmaj që është ndryshe prej qeverive të tjera, mirë po kjo kohë edhe ky besim i dhënë nga ana e votuesve është keshpërdoru nga qeverisja, do me thënë premtimi ka qenë për të mos punësuar antar të partis, antar të familjes në përbordet,
ta ruaj, por dhe ta ruaj pavarësinë e tyre, dhe kjo gjë nuk ka ndodhur, për shembull. Dhe shumë premtime të tjera, të cilat dita ditës po dëshmohen të jenë mashtrime, dhe ne besojmë që faktikisht tani më votuesi i vetëvendosjes, edhe ai militanti më i flakt, ka pësuar një shkënjim të thellë, siç edhe është pritur nga premtimet shumë ambicioze dhe faktikisht në kufit të mashtrimit nga ana e vetëvendosjes. Dhe ne besojmë fuqishëm që vetëvendosja nuk do të ruaj këtë elektorat dhe do të pësoj një ndryshim në pozicionin e saj në zgjedhjet e ardhshme. Është qartë. Atëherë, Donjeta, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë këtu në direkt për të na informuar edhe më shumë mbi këtë aksion.